Qyteti i Shkodrës natyrisht që është një nga qytetet më të bukura të Shqipërisë, sidomos me vendet atraktive për qytetarët, por edhe për turistët që vizitojnë këtë qytet. Si për Kalan Rozafa dhe historinë e saj, për mikpritjen e njerëzve, për gatimet tradicionale, por edhe për dy pedonale të qytetit, aq të famshme. Pedonale tek ura e Bunës është një nga shëtitoret më të njohura, por edhe shumë e frekuentuar nga shkodranët, ku shumë njerëz shkojnë për një xhiro, të shijojnë natyrën apo edhe për vrapin e mëngjesit por nga të gjitha bukuri që të ofrohen nga kjo shetitore. tashmo, thuaj se nuk kam bedur asgjo, sepse në këtë pjesë të qytetit ton, duket se nuk meret askush, pasi me afton të bësh një gjiro dhe shikon që stolet e kësaj shetitoreje ja shkatruar plotësisht dhe askush nuk është kujdesur për ta, por edhe grumbujt e mëdhejn të zhavorit që me të bëjë bajpasi, por që akoma mbetet një projekt vënd numro, kanë zën pjesën më të madhe të pamjes që dikur ofroj nga kjo pedonale dhe që ishte një nga pamjet më të bukura që ofroj nga shkodra, por edhe mbajtja pasër nga mbeturinat, duket së është një detaj që nuk i intereson askuj, ku në shumë pjesë të kësaj pedonaleje, janë këthyre edhe në vëndi për shtatëshën për shqitesit ambulant, sidomos n duket se për ta është vëndi për shtatëshëm për të lënë aty. E pavërsishë kësaj, shkodranët i qëndrojnë besni kësaj pedonaleje, që shkodra mund të personifikohet.